Komune i Tetovës ka përzidhur për mes sirjes publike kompanin e cila të të përkujdese gjatë dimrit për të mirë mbajtu rrugët në teritorin e komunës Tetovës. Sa po kam baruar procedura për furnizim publik, tashme edhe kemi kompanin fituese, e cila ka plocuar kriterët të nevojshme për fitimin e punës, e cila është paracitur në shpadhjen publike, njoftojnë nga zyra për informim në komunën e Tetovës. Për këtë dimër janë siguruar 360 ton krypë dhe 150 tonë shtetit Me qëllim që të kemi efikasitet sa më të madh në punët operative për të liruar rrugët nga rreshtet e Dëborës në sezonin dimror. Janë siguruar 360 tonelata kryp dhe 150 tonelata zall. Gjithashtu, është siguruar edhe makineria e nevojshme për depërtimin në çdo rrugë dhe rrugicë të qytetit nga kompania Përkace. Në ndërko pa ashtu këtë vit do të ketë për kujdesi edhe për rrugët e malsisët e tovës, ku edhe pritë të ketë më shumë vështirësina aspektin e mirë mbajtjes. Përse i takon fshatrave të, të marsisë të, të tovës, është bërë ndarje kategorizimit të rrugve si pas prioriteteve rrug të kategorisë parë, rrug të kategorisë dytë dhe rrug të kategorisë tretë, me qëllim që të kemi efektive dhe efikasitet sa më të matë në organizimin e punës në teren, thonë nga komune të tovës. Po ashtu edhe në brendit të qytetit, do tjenë të angazhuar edhe punëtorët e ndërmarjes publike komunale të tova të tovë. Nga ndërmarja publike komunale, njoftojnë se një pjesë e punëtorëve e kësaj ndërmarrjeje do të kujdesen për pastrimin e trotuareve në qytetin e Tetovës. Nga komuna apelojnë që qytetarët të kenë kujdes se ku i parkojnë veturat gjatë sezonit të dimrit, sidomos kur ka të rreshura të borës dhe kur makineria pastron rrugët, që të mos e pengojnë punën gjatë pastrimit të rrugëve në bulevardet kryesore, por edhe në rrugët dytësore.